Ngjarje horror, merr flak shkolla, 20 fëmijë humbin jetën. Shpërtheu zjarri pak pas mesnatë të TTHN-s duke përfshirë një konflikt të shkollës së mesme dhe duke bllokuar studentët. Shërbimet e urgjencës po përpiqeshin të frenonin zjarrin për shkak të kushteve të këqija të motit, ka thënë qeveria. Disa persona të tjerë janë plagosur dhe disa po përgatiten për evakuim drejt kryeqytetit Georgetown, ku është ngritur një qendër speciale. Kjo është një fatkeqësi e madhe, është e tmerrshme, është e dhimbshme, ka thënë presidenti i vendit. Ai u citua nga AFP të ketë thënë se si dhe ekipet mjekësore të stacionuara në aeroport, dy spitalet kryesore të vendit do të përgatiten në mënyrë që secili fëmijë që kërkon vëmendje t'i jepet mundësia e mirë e mundshme për të marrë atë vëmendje. Ministri i Punëve të Brendshme Robinson Ben është në skenën e katastrofës dhe kryeministri dhe zyrtarë të tjerë të qeverisë janë duke shkuar atje. Është me zemër të rëndë dhe dhimbje që kabineti po informohet dhe po mbahet i përditësuar për një zjarr të tmerrshëm në konvikt në Mahdia. Po bëhen të gjitha përpjekjet për të pasur një përgjigje të plotë të mbështetur nga evakuimi mjekësor. Departamenti i qeverisë për publikun informacioni thuhet në një deklaratë. Guajana ndodhet midis Venezuelës dhe Surinamit në bregun verior të Amerikës së Jugut.